نستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد والله زرتان درشم Ne dhe më te i vazhdojmë të flasim mbi provat e njeriut më të dashur të Allahut, Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe treguam në derset e kaluar se njeriu më i sprovuar që shkeli ruzullin toksor ishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. U sprovu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në të gjithë aspektet që mund të paramendon njeriu që mund të sprovohet. Pejgamberi Allahu të sprovu në çdo çështje derisa u sprovu nga mbar njerëzimi dhe u sprovu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për pos njerëzve u sprovu dhe nga xhinët. Dhe sot me emnin Allahu të zogjel do t'jetoj me një sprov të madhe që përjetoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjatë jetës së tij. Na transmeton Imam Muslimi sahihun e tij nga Ebu Darda radiallahu ta'ala an i cili thot u ngrit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të ban namaz dhe gjatë namazit të tij dëgjuam duke thonë أعوذ بالله منك كركوي استرهيم براي آنس الله تز و جل نغتي اي پستاي ثا پيغمبري صلى الله عليه وسلم العنك بلعنة الله تملكوي مملكي من الله تملكوي مملكي من الله تملكوي مملكي من الله اي پرسريتي تريهر Tha pas i kreu namazin për nga meri sallallahu alaihi wasallam. E pyetëm dhe i tham, ja Rasulallah, të dëgjuam në këtë namaz duke thonë diçka, që më parë gjatë namazit tanë nuk e kemi në dëgju, qka ndodhi me ty dhe përse e thave. Tha për nga meri sallallahu alaihi wasallam, armiku i Allahut, iblisi shejtani, Më ardhë me shkëndi zjari që të më gjegë fytyrën time. Shejtanët unë grumbulluan, unë ledhëm prej gjdo vendi, morën me veti zjarë që të gjegin për nga merin Allahut në namaz. E tha për nga meri sallallahu alaihi wasallam, kur e pas që shejtani po vjen drejt fytyrës time, Tha kërkova srehim për janës Allahut azze o gjellë triher. E pastaj e malkova shejtanin me malkimin e Allahut. E pastaj në këtë transmitim thot për jameri Allahut u vënu. Pra u ndalë. Pastaj tha deshta që ta zonë ta kapi. Ta lidhim armikun e Allahut. Mirë po më kajtu. Muhatëru duaja lutja e vëllaut tim Sulejmanit që i u patlut Allahut azze o gjell që t'i jep pushtet dhe t'a veqon Sulejmanin a.s. me diçka që nuk e posedon as një njeri dën ditën e gjikimit. Pra të tha për nga meri sallallahu a.s. Tha e lirova dhe shlova mos kishtjen lutja e Sulejmanit a.s.
që Allahu Azza wa Jall mos ja mundson asnjë njeriu pas Sulejmanit që ti ketë gjinët dhe shejtanët të nënshtruar. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e kisha lidh shejtani në Medinë dhe gjatë ditës kishin lodh fëmijët. Ka transmetim me transmeton Imam Muslimi. Ndërsa me transmetim që transmeton Imam Buhariu dhe Muslimi nga Ebu Hurejra, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, më shfaq shejtani më ardh që të më ndërpren namazin. Pra nëse njëni nga ne ka ngacmime nga shejtani gjatë ibadetit, gjatë namazit, pejgamberi Allahut ka pas ngacmime ose ulme nga shejtanët që kanë tentu duke qenë në namaz të gjegin pejgamberin Allahut. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shejtani ka mbledh, ka grumbullu shtrinë e tij dhe gjatë namazit tim tenton që të më ndërprenë namazin. Mirë po tha Allahu Azza wa Jall, më mundsoj që të kapi. E kapa në fit dhe gulfat. E pas ta i tha mendova që ta lidhi. Që ta shifni gjithë muslimanët shejtanin iblisin në Medinë. Mirë po tha më kujtu duaje vllau tim Sulejmanit, që ja boni Allahu Azza wa Jall duke i thonë, Rabbi ghfirli, o Zot më fal mua. Wa hab li mulken la yanbaghi li ahadin min ba'di. Dhe më dhuro pushtet, që ki pushtet apo ki lloj pushtetit nuk i takon asnjë njeriu pas meje. Ta pastaj e lërova dhe iku. Në këtë transmetim që e transmeton Imam Buhariu dhe Muslimi, ndërsa që e transmeton Imam Ahmedin musnedin e ti, Ebu Jala gjithashtu dhe Imam Malik në Muwatta-n e ti, transmeton Ebu Tayyahi i cili thot, takova Abdurrahman ibn Khunejsh e Temimin dhe ishte i moshuar, që pat taku pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe e pyta dhe i thash, qëfar pat bon pejgamberi Allahut atë natë, kur u grumbulluan gjinët dhe shejtanët për ta sulmu dhe ta gjek pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Tha mu përgjigj Abdurrahman ibn Khanbashi dhe i më tha, tha atë natë që gjinët vendosën ta sulmojnë pejgamberin Allahu, tha zbret Gjibrili alaihi salam dhe i thot, ja Muhammed thuaj, oj dërguari Allahu thuaj. Tha pejgamberi Allahu ti tha Gjibrili çka të tham. Tha bane këtë dua dhe thuaj, Kull a'udhu bi kelimatillahi tam. Thuaj që kërkoj strehim prej anës Allahut, me fjalët e plota të ti, min sharri ma khalak, wa dhara wa bara, nga çdo të lashe dhe në çdo keqe që Allah ka kriju dhe ka lënë të jeton në këtë dunjo, wa min sharri ma yanzilu min as-sama, dhe kërkoj strehim prej anës Allahut, nga çdo e keqe që zbret nga qielli, wa min sharri ma ya'ruju fiha, dhe nga çdo e keqe që ngjitet lart në qiell, wa min sharri fitanil layli wan nahar, dhe nga sprovat e natës dhe ditës, wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yatruku bi khairin ya rahman, dhe kërkoj strehim prej anës Allahut Azza wa Jall nga çdo trokit që troket, përpos trokicit që troket me të mirë. Tha pejgamberi Allahut kur e tha këtë dua, zjarri i fikët shejtanëve ngelin pas zjarm dhe afrohen te pejgamberi Allahut, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kërkon strehim prej anës Allahut nga shejtani, dhe si treguam se gulfat shejtanin e pastaj e lëshon. Kjo është një lloj sprovë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përjetoi në namaz,
Kur të dojnë shejtanët që ta sulmojnë më të dashurin të Allahut në namaz. Dhe këtë nuk e cekëm, rastësisht të borë e cekëm. Që të kuptojmë se pejgamberi Allahut ka qenë njëri. Dhe ka pas shprova si që përjetojnë njerëzit. Dhe nuk ka shethonë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka pas ngacmime dhe shqetësime nga shejtanët. Që kja dith ndërlidhet me sprovën e sotme që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përjetoj gjatë vitit të 7 të hijrecit. Që hadithin e kanë nxjerr Imam Bukhariu dhe Muslimi nga Aisha radiallahu ta'ala anha, e cila thot, pejgamberit Allahut ju bo magji, i boni magji një njeri nga fisi Beni Zoraik, që e quashin Lebid ibnul Asam. Ki gjalosh i boni magji pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe loja magjies që jo bon pejgamberit Allahut ishtë që ta mbysin pejgamberin Allahut, që i futët që janë ata të cilët realizuan magjin që ja banën pejgamberit Allahut, ku morën pjesë dhe të qertë në magjin që jo bon pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Aisha transmeton në këta ditë të vërtet që thot, dhe ndodhi me pejgamberin Allahut që jo bo magji, që të kuptojnë të gjithë njerëzimi, se nëse jemi e sprovuar me këtë loj sprov, i dashire Allahut të sprovu para teje, dhe isa sprova, apo loj i magjis që jo bo pejgamberit Allahut, ishte nga magjit më të ronda, më të vështirë. Edhe pse Allahu Azza wa Jall e mbron këtë rast pejgamberin e Allahut dhe nuk i ndodh pejgamberit Allahut nga magjia vetëm më e lehtë. Që do të shohim sot inshallah llojin e magjisë që ja banën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe do kuptojmë ata të cilët tentojnë dhe pretendojnë se magjia nuk është e vërtet që ka ndodhë me pejgamberin e Allahut, apo që pretendojnë dhe mendojnë se magjia nëse i ka ndodhë pejgamberit Allahut kundërshtohet me ajetët e Kur'anit, apo realizohet akuza e Kurejshve që ja banshin pejgamberit Allahut, që i thëshin se ju nuk e jeni duke ndëgju vetëm një njeri që ju ka bom magji. Do qovë mi sot, dhe që limisht e zgjodhëm që të zgjeromi pak në këtë tem që të kuptojmë, se magjia që i ndodhi për nga meri sallallahu alaihi wasallam, transmetojnë didjetar e hadithit për nga meri të Allahu që konsideron këta di libra, libra më të vërteta pas Kurani Kerimit. Pra transmeton Imam Bukhariu sahihun e tij dhe Imam Muslimi gjithashtu sahihun e tij. Po nuk janë vetëm këto dietar që e kanë transmetu këtë rast. Transmeton dhe Imam Ahmedin Musnedin e tij, Imam Ibn Majen Sunenin e tij, Imam Ibn Hibbanin sahihun e tij, Imam Bejhekiu gjithashtu në transmiton ndodhin e magjisë se pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye s'ka dyshim se ndodhia e magjisë që i ka ndodhur pejgamberit Allahut është e vërtetë. Edhe ajo ka ndodhur gjatë jetës së pejgamberit Allahut, ku nuk dihet saktësisht sa ka zgjat magjia. Me një transmetim thuhet se pejgamberi Allahut u ankonte nga magjia 6 muaj. Me një transmetim tjetër, dhe kjo është i dyti më i vërtet, se pejgamberi Allahu dëvuante nga magjia 20 ditë, 40 ditë. Derisa ditët e parë, pejgamberi Allahu nuk e dinte çka po ndodh me ta. Për këtë arsye urdhnoi që të bëhet hijamja në kokë.
Pejgamberi i Allahut e boni i gjamin gjatë kaj periudhe në kokë. Kodisja dietar janë argumentu se një ndër format e prishjes së magjisë është në përmes hijamës. Ndërsa qërë dietar thojnë se pejgamberi i Allahut gjatë kësaj kohë nuk e dinte se ka magji. Pse i ndodhi pejgamberit të Allahut magji? Do të shoh se Allahu Azza wa Jalla sprovoi pejgamberin e Allahut. Pejgamberi i Allahut i shijoi të gjithë llojet e sprova. Pra transmeton Aisha e cila thot: pejgamberi i Allahut ju bë magji nga çifutët. Me e transmetim thuat se Lebid ibn al-Asam ka qenën prej ensarëve prej fisit Khazraj, munafik, aleati qifud. Për këtë arsye ka orë në hadithe se qifutët janë ata të cilët kanë realizu magjin, apo i kanë bo magji për nga merit Allahut. Ndërsa shijat janë ata armiqt e familjes për nga merit Allahut. Dhe pretendojnë se kja ditha shi rejshën për çkakse, vetëm Aisha e transmiton. E ato janë armiqt e Aishës. Dhe pretendojnë se për çkakse vetëm Aisha që transmiton hadithi nuk ka shi vërtet. Edhe pse Imam Ahmedin musnedin e ti, e kanë zerë këtë hadithi jo nga Aisha, po nga një sahabi quajtur Zeid ibn Arkam. Pra nuk ka shi vetëm Aisha që transmiton. Me gjithë ata, njerë që pretendojnë se janë të logjikës të mendjës, apo ata që pretendojnë se neve referencë kemi vetëm Kur'an i Kerimin, e mohuan ndodhin e magjis ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Epsa ati dhe janë të vërtet. Transmeton Aisha e cila thot, Lebid ibn al-Asam tregohet se ka qenë shërptori pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ka një sinthus që i futët që Lebid ibn al-Asam t'ja sjele një tesh një send prej pejgamberit Allahut. Për këtë arsye transmetohet nga disa nga selefët që kur i kanë prenë thojt i kanë vëros, apo kur i kanë ek qimët i kanë vëros, për shkak se magjia ma e vështir e cila vëroset ash nëse miret një pjesë nga trupit. Për ata Lebid ibn al-Asam e vjedh një pjesë të krahur, të krahnit të pejgamberit Allahut që e krenë të kokën dhe mjekrën. Kunjeta ishin të mbështjelura disa qime, dhe me anë të kësaj, ja realizojnë magjin, ja bojnë magjin pejgamberit Allahut. Aisha transmeton dhe thot, i boni magji pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Lebid ibn al-Asam. Thabë dhe për deri sa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishtë një natë të kun, bani dua u lut dhe u lut dhe u lut. Në transmitimi ashtë rjerë, u lut dhe u lut dhe u lut, pejgamberi Allahut. E tha pastaj u zgju pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që transmiton Imam Ahmedi të regon, se pastaj pejgamberi Allahut u shtri që të pushon, dhe ven Gjibrili a.s. dhe Mikaili që të njoftojnë për nga merin sallallahu alaihi wasallam, se prej qka janë kohët. Aisha transmeton dhe thot, magjia e cila ndodhi për nga merit Allah, ju parafitiron të se ka bon diçka, apo mendon të se ka bon diçka, e në realitet nuk pa të bon. Kja një transmetim. Transmeton një nëmë Bukhariu nga Aisha radiallahu anha e cila thot, pejgamberit Allahut ju paramendon të se ka fuqi dhe mundësi që të ketë kontakt me gratë e ti, e pastaj kur afron të te gratë e ti, s'kisht fuqi që të kontakton me to. Kjelloj i magjis, i ndodhi pejgamberit Allahut, si që është e njërë të këne lidhja e burit. Kjo është magjia me dopt me let që ndodh pej nën lojve të magjive. Pra Aisha radiallahu anha e transmiton dhe thot, ju parafiritiron të apo mendon të pej nga meri Allahut se ka bon diçka, e pasta ju kujton të se s'ke ka bon. E qka ju parafiteron të pej nga meri të Allahut se ka bon. Ka o transmitime tjera,
Në kanë tregu dhe ka thonë, mendon të se ka pos kontakt me gratë e ti, a në realitet së pat pos, apo, si që thot ka di jatë, mendon të se për nga meri Allah, kër i ishte largë tyre, ka fuqi dhe mundësi që të kontakton me to, e kur u veçon të me to s'kish mundësi të kontakton. Kjo është ajo që ju dënë këte se ka bon, apo në realitet se pa të bon. Që da kuptojnë zak, që më stojnë e dikojshë, për amerit Allah që ka bon ma gjitë 6 muaj apo 40 dit, gjithë gjatë këtire 40 ditve, ndoshta, thot ju ka kujtu se ataku me Gjibrili në realitet sa kujtu. Kjo është e pa mundër të ndodhë me për nga merin Allah që do të qovë. Pra për amerit Allah që ju parafitironte dhe mendonte, se ka bo diçka, amo në realitet s'pa të bo. Kjo e kundra e haresës. Njoni ka bo diçka dhe arron që i ka bo. Ndërsa për amerit Allah, pa bo, mendonte se ka bo. Kjo Allah i magjisë, që i ka ndodhë për nga merit sallallahu alaihi wasallam. Pra Aisha transmeton dhe thot, i banën që i futët magji, dhe për amëri Allahut u lodhë dhe u lodhë dhe u lodhë. Ka thonë për amëri Allahut kaloj di periudhë. Periudhë e parë 40 ditë. Banë të sabër për amëri Allahut. U ankon të për amëri Allahut, me gjitha ta banë të dorim dhe sabër. Derisa, kur u frikë për amëri Allahut, se kjo sprovë po ndikon në ibadetin e ti. Kjo sprovë po ndikon në jetën e ti, ju lutë Allahu. Në mësoj për nga meri Allahu diloj të ibadet. Në mësoj që ku të sprovomi të bëjmë sabër. E nëse dëshirojmë, apo mendojmë se smunja po shtohet, atëre ti lutë mi Allahu të zëvëgjel, nga se shërua si është Allahu. Ta ju lutë Allah, ta që dhe u gjerë dhe ju lutë, e pas taj më tha, ja Aish, a nuk e tovë? Qka nuk e tovë? A nuk e tovë se Allah mu përgjigjë në atë që e kërkovë? Allah mu përgjigjë në atë që e pytë? Kështu ka orë tekst. Qka e pyti Allah? E pyti Allah në atë dhe u gjerë që ta njofton për nga meri në Allah se qka ka? Pre qka janë kohë? Se dinë të pejgamberi Allahut për që janë kohët. Dhe pejgamberi Allahut tha ja Aishe më erdhen di njerëz. Në transmetim të regohet. Kanë ardhë di melek, Gjibrili dhe Mikail. Tha njoni është ullë të koka dhe njoni është ullë të kom. Që nën kupton? Se pejgamberi Allahut ka qenë gjumë. Tha dhe njoni prej atynu e pyt të ditë. Në transmetim ka ardhë ajë që ka qenë të kom e pytë. Atë që qëndronë të të koka, kushtan që qëndronë të të koka, Gjibrili a.s. dhe Mikaili të kom, e pytë Mikaili Gjibrili dhe i thotë që ka ka ki burë, prej që ka në kohët ki njeri, e o përgjit Gjibrili a.s. tha, anë kohët nga magjia. Ta kush i ka bo magji? Tha Lebid ibn al-Asam, Lebid ibn al-Asam, tha ku i ka, me qka i ka bo dhe ku i ka bo. Tha e ka bo me një pjesë të krahnit, e bështjelën me disa kime të flokve apo të mjekrës, që janë shti në levorën e një palme të vërosur, në një racën e gurit në fund të pusit bunarit, të quajtor dhiruan. Apo dhi arruan, në një pus për i puseve, ko është ndërtu në atë vend dhe gjamia që e gjegi për nga meri Allah, gjamia mes gjithë djelar, tek një baqë një kopsh i Beni Zorejk, Beni Zorejk për i fizi që i fut, tha për nga meri Allah, pasta i shkon për nga meri sallallahu alaihi wasallam, apo, dërgon për nga meri sallallahu alaihi wasallam, Ali ibn Abi Talib, Amar ibn Yasir, Zubair ibn Awami, që të shikojnë këtë pusë këtë vend, ku për nga meri Allah e kuptoj se ka magji,
Kush e njoftoi? Gjibrili dhe Mikail. E njoftuan prej kaj ka ardhë magjia? Dhe kush i ka bon magji për nga meri të Allah? Dhe në cilin në vend është voros magjia? E një ras dhe gurit, ku si zakonisht, ata që ndërtoshin pusa apo bonara e lishin një ras dhe gurit më ullë në fund të pusit për të pastru bonarin apo pus. Në në rasën e saj, është vendosë magjia që është bon për nga meri të Allah në pusin e quajtur dhiruan. Ka thonë në esenë që ka imni dhu arwan. Mirë për njërës duke përdor dhu arwan, abo dhiruan. Në pusin e quajtur dhiruan. Ashtë vorosë magjia për nga merit sallallahu alaihi wasallam. Dhe Aisha, transmeton Aisha e cila thotë. Shkoj për nga meri Allahot pasaj kërë u këthi tha, oj Aish, me pa në gjirën e pusit e bonarit, ishte bo i verdh, apo një transmitim, i gjelë bërt, si kur në gjira e konës. Si në gjira e konës, ka thonë me nejmë konë që më herët, përdoshin gratë dhe i lishin flokët. Dhe konën kër e pastrojnë pjatën i qëtë ujë, tha në gjira e pusit, ishte bo në këtë forë. Për shkak, ka thonë për shkak mos përdorimi të ati ujë. Pra punar, posi praktis, i lanë në këtë vend dërisa u tërbëllu ujë, dhe ka morë në gjira në verdhë. Thot, peja meri Allah, ja Aish, me i paspa palë më të hurmët për mërëth këti bunari, i kishin gjethet si kur kokat e shejtanve. I kishin gjethet si kur kokat e shejtanve. Dhe i thot Aisha radiallahu anha, pe amerit Allah, e felas të kharajtehu, a nuk e nxerë, ja Rasulallah? Tha pe amerit Allah, me një transmitim, thot jo. Për shkak se Allah më shëroj, dhe zdeshta që të nxeri dhe të përhapi të keqën në mesin e njërzve. Ata të cilët, i ka dhonë përparësi këti transmitimi, se pejgamberi Allah nuk e ka nxerë magjin, ka dhonë, prishja e magjis nuk është kusht me gjetë dhe me prish. Për shkak se magjia, mund të prishet pa e nxerë. Ato të cilët u lëmtojnë, shkojnë, prishin, shpia, po drumë, dishemë, ato në dëgjojnë, se nuk është kusht dhe pa qetë, që magjia të prishet, e vetëm nëse gjindët. Nëse nuk gjindët, nuk shërohet, pejgamberi Allahu ta shëru. Dhe kja është sekreti pëse Allahu e sprovoj pejgamberin Allahu, që neve të mësohet shka dhe me thonë magji. Të në kuptojnë se magjia është hak dhe vërtet. Nëse je i sprovuar me magji, mos u merakos se nuk je i mirë. Nga se më i mirë i o sprovu me këtë loj të sprovës. E ameri al sallallahu alisëll. E si ka mundësi shejtanët, të ndikojnë të pe ameri allahu, si ka mundësi që magjia, të i banë, dëmë, për nga merit Allah, të qohëmi pak ma vunë. Pra dhe o të ndërshëm, pra Aisha i thot për nga merit Allah, a nuk e nxerëm? Ka thonë për nga merit Allah, të Allah më shëroj. Allah më shëroj. S'kam nevoj që të nxerëri dhe shërrin të për apin mezin e njërë. Kja është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, i cili në transmitimin e Ahmedit transmetohet se këtë njeri që i ka bo magji pejgamberit Allahut, pejgamberi Allahut as që e ka taku më. Ska lip raport për ati ecka, se mbonë magji. Në transmitim thuat se pejgamberi Allahut e ka ftuan, e ka pyt dhe i ka thonë qëfar të qoj që të mbansh magji. Ka thonë dashnia e legvë. Lekët dinarët, lakmia dinarëve,
më bani që të bëj magji dhe pejgamberi Allah të falë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam falë si njerëzimit, e falë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hakun e ti, për shkak se nuk ka qenë pejgamberi Allah të hakmarës në veçanti për vetën e ti, dhe nuk e shidhnu pejgamberi Allah të për vetën e ti, a shidhnu vetëm kur jam më kam normat e Allah. Ta kja një transmitim që pejgamberi Allah nuk e kanë zirë, me transmitim se pejgamberi Allah të kanë zirë. Atëra Aisha që ka i tha, pse nuk e përhapë, pse nuk e qelë, pra pse nuk e qelë këtë temë në mesin e me njerëz. Ta pejgamberi Allah s'pata dëshirë onë që të publikoj këtë, nga se nuk pata dëshirë që e keqja të përhapët në mesin e njerëzve. Me në të krijohet urrejqje. Fillojnë të urrejnë, filoni nga se thuat, se këtë që i boni magji është nga munafikët e nësar me prejarë dhe nga Kazrëq. Që të bojnë dhe muslimana ku të shofin? Fillojnë mos me dashë një qëtë. Dhe a mere Allah, thë Allah, më shëroj, s'kam nevoj të publikoj. Ndërsa me një transmitim thuat, se është në zjerë në magjirë. Dhe forme e magjis, ta ka qenë një litar i lidhur me 11 dhe ka qenë forme e pejgamberit Allahut e përbom prej qiri, dhe në trupin e ti, pra në qiri, të ngullura 11 gjelpona. 11 gjelpona të ngullur me një litar me një pej i lidhë me 11. E pastaj Allahu Azza wa Jall dërgon Gjibrilin alejhiselam te pejgamberi Allahut me disure që ka thonë pejgamberi Allahut. Nuk i ka kërku Allahut askush me diçka më mirë se me to, dhe nuk ka bon strehim, fortifikim për vetën e ti më të mirë se me këto. Kush janë këta? Disurat e fundit të Kurani Kerimit. Kull a'udhu bi rabbil falak. Ka Gjibrili a.s. ka thonë për amerit Allahut, thuaj kull a'udhu bi rabbil falak. Thuaj kërkoj strehim nga zoti agimit mëngjesit dhe zgjidhe një një. E ka zgjidhe një një. Kull a'udhu bi rabbil falak min sharri ma khalaq. Kërkoj srejim prej onës Allah nga çdo të lashe, nga e keqe që Allah ka kriju. Ka zgjidh dy të një. Pra forma e prishje së magjis, praktikisht Gjibrili a.s. i amëson pejgamberit Allah që pejgamberi Allah të në imësove neve. Nëse gjindet magjia, nëse gjindet, shka bot, si prishet me këto disurë. Ska sure më të mirë për prishjen dhe fortifikimin dhe mbrojqen se sa këti sure. Kull a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab. Dhe kërkoj së rejmë për jonës Allah nga e keqja e notës kur të rësohet plotësisht. Wa min sharri nëf fathati fil uqat. Dhe kërkoj srejim nga onë Allah, nga ato që lidhin një, nga ato që i frin njëve, nga faltorët. Në shërrin në fathati fil uqat. Dhe kjo përgjigjë atyre të cilat të dëndojnë se pejgamberi Allah s'ka pas magji. Nëse pejgamberi Allah s'ka pas magji, qëfar kuptimi ka që pejgamberi Allah me kërku prej onës Allah që Allah të mbëroje nga shërri faltorëve. O min shërri hasidin i dha hasad. Dhe kja është ajeti 5. 5-1, zgjidhen jesin 6, zbret dhe surja vazhdimish, kull e udhu bi rabbin nas. Kërkoj strehim pej zotit të njerëz, ilahin nas, ai që meriton të adhërohet, pra i adhuruari nga njerëzit. Ilahi nas,
Kole audhë bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, pra mbreti sundimtari njerëz, zoti njerëz, pra këto janë ata të cilët i kërkojnë, Allahu të zogjel min shërri lëvësuasil khannas, nga vezvesët, nga qiqet e të fshehurit e khannasit, khannas a i cili, të ban të lashe dhe fshehet, e ledhi ju asë visu fisu durin nas, a që i ban vezvesën gjoksat e njerëz, pra kjo loj, loj i kësaj është i hasedit, i vezvesëve, i qiqjeve të shejtanit, që kërkon dhe zgjidhe kaninie, minel gjinneti u anas, nga gjinët dhe njerëzit, nga gjinët dhe njerëzit, e pas taj thaja ekin fërfërat, apo gjelponat, sërë që e prekin gjelponin në batë pjesë që është ngull të qirit, ndindhimje për Ameri Allah, kur ta ekin lirohet, lirohen ekon një mëtë nije, pasi të lezohen një mëtë ajete, e pas taj për nga Ameri Allah thangritet, si kur mos me pas asë gjon. Ta për Ameri sallallahu alai sallam, i ndodhi kjo sprov, si që ndodh, apo si që përsëritet kjo sprov në mesin e njerëz. Ma i spravur ishtë për nga Ameri sallallahu alai sallam, ndi e dhimbje në trupin e ti, ju parafitiru që ma mundësi të bënd diçka e nuk e kish atë fuqi, apo me ndonë të se ka bon diçka dhe nuk ka bon atë. Kështë e loja magjis, se për Ameri sallallahu alai sallam, për këtë si e djetarët, kër flasin këtë tematik, janë nda në tre grupë, grupi pari djetarëve, thojnë ajo që i ka ndodhë për nga Ameri sallallahu alai sallam, i për njënë së mundjës, një laj së mundjë, ma gjia një laj së mundjë, për nga Ameri Allah, ta nuk a koni mbrojtër nga ma gjia, si që nuk ashtë mbrojtër për nga Ameri Allah nga së mundjët, asu që për mundjët truporë, që për nga Ameri sallallahu alai sallam, i ka ndodhë dhe për nga Ameri veqerë, nuk ka qenë të mbrojtër nga së mundjët, për nga Ameri Allah në fund të jetë së muat, dhe i sa e upëve dijen, a ka qenë mbrojtër për nga Ameri Allah, që mos të umë bedien jo, pra kje gjithashtu, për nga Ameri sallallahu alai sallam, ta nuk ka qenë imbrojtër dhe nga magjia, mirë po magjia, nuk ka pas nënësi të ndikon në logikën e ti, e asë në zemrën e ti, e asë në shpaljen e ti, e asë në kumtimin e ti, përshkak se, ata që e mohuan thanë se nëse për nga Ameri Allah ti ka po magjia atërë, ka mundësi me fol diçka që si takon ati, ka mundësi me thirën diçka që si takon ati, a ka ndodhë kjo? Ska ndodhë, për çka këse për nga Ameri Allah, nga magjia nuk është qenë imbrojtor, mirë po është konë imbrojtor që magjia mos të ketë ndikim në të folurit, në logikën e ti, në zemrën e ti, në wahji në shpaljen e ti. E ndërsa njeri u rëndom të magjia ka mundësi të ndodhe gjithashtu dhe në zemrën e ti dhe në logikën e ti, ndërsa për Ameri Allah të shkeni mbrojt. E dita, dhe kja është mendim një Mikaimit, djetarve të Sendi Maziri, që e këbim bazi dhe disa të qërë. Mendimi dit i djetarve për magjin që i ka ndodhe për Ameri sallallahu alaihi wasallam, thot magjia që i ka ndodh ka pas mundësi të ndikon vetëm në gjimtirat të rupore, e nuk ka pas mundësi të prek në zembrën e për nga Merit Allah, e ata që e mohuan magjin e për nga Merit Allah, nuk e ka në referencë vetëm logikën e tyre. E mohuan ateistët, e mohuan ata që pretendojnë se janë gjekës të Kur'anit, Kur'ani unë, që nuk e besojnë hadithin e pejgamberit Allah, dhe këto gjithashtu janë bashkarisht me ata që nuk besojnë, e muan muatezilet, të cilët i than për parësi logikës, pra nuk përpudhe me logikën e tyre, nuk pranot, e ndërsa prej dietarëve të Elisunetit, i cili nga të vjetërit, gjithashtu në ranë këtë sprov, është El Imam El Gjassas, dhe të fësirin e ti, pra Imam El Gjassas, Kadiu Istanbulit, mufesiri Kur'anit, është gjithashtu që e mohoj, pra
magjin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ku bazuan ata të cilët e mohuan magjin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe nga ju erdhi dyshimi. E pala nga ato, thamë për çka kse, nëse themi se kjo hadith është i vërtet, kjo ndodhi, është e vërtet, atëherë kjo përputhet me fjalën e mushrikëve që Allahu e theksoi në Kur'an i Kerim dhe tha, wa qala dhalimun, in tattabi'una illa rajulan mashhura. Dhe zullumqarët thanë, ju nuk jeni duke në gjek, asken qeter pos një njeri që e ka zonë magjia. Pra nëse dhoj magjia e ka zonë, atër e mushrikët, pas kënë thonë për pejgamberin, Allahut jeni duke në gjek, një njeri që cili ka magji. E para, kundra përgjigja jonë dhe jatinve është e para. Gjdo sen që i kanë thonë mushrikët për pejgamber të Allahut, a do të thotë se, gjdo herë ka qenë, jo e vërtet, për shembull. A nuk ka thonë për Isain se çfarë pejgamberi është ki që i han dhe pin dhe hec në treg? Ta që përpish për Isain, a.s. A ka hongër? Ka ngron? A ka pi? Ka pi? A ka hec në treg? Ka hec në treg. Ka thonë për pejgamberin Allah, çfarë pejgamberi është ki cili nuk e din të fshat. Pejgamberi Allah nuk e ka din të fshat. Pra çdo sen që e kanë thonë mushrikët për pejgamberin e Allahut, çdo herë nuk nënkupton se nuk ka qenë realitet dhe vërtet. Mirë po. Në këtë jetë ku jemi ne, mushrikët e kanë pas një qëllim tjetër, që ne nuk jemi atë në këtë temë. Pra mushrikët nuk kanë thonë se pejgamberi i Allahut ju ka bënë magji 40 ditë, edhe ato 40 ditë nuk i mirët, e pas 40 ditëve i mirët. Po ato kanë thonë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe duke qenë Mekë, është që ju ka bënë magji. Dhe Kurani Kerimi nuk është libri Allahut, po është ajo e cila pretendon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ja ashtu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam magjia nuk ka ndikuar në wahjin, në shpalljen dhe predikimin e wahjit. Dhe tham treguam se këto disure që i zritën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që u porosit pejgamberi Allahut, që këtë kërkon strehim nga falltorët, nga magjia e tyre. Më konë që i pejgamberi Allahut është i fortifikuar dhe i mbrojtur dhe nuk ka mundësi të ndodhë magjia. Çfarë kuptimi ka atëra? Të kërkon prej onës Allahut që Allahut të mbron nga magjistarët, nga falltorët të cilët bojnë magji. Gjithashtu, ajeti i cili është për qëllim, intet të bju në ilana gjullën meshura, a fjala meshur në Kurani i Kerim ka orë ma shumë se një kuptim. Pra e ka është për qëllim që ju jeni duke e ndjek një njeri vetëm mashtrues. Allah u thotë në Kurani Kerim, nëse i pyt ata kush e ka kriju qelin tokën, kush i man ata, thojnë Allah. Atër Allah ju ka përgjith dhe i ka thonë, kol fe enna tus harun. Pse atër e po mashtroni? Pra fjala sihr, Kurani Kerim e ka ma shumë se një kuptim. Mushrikat kur kanë thonë për pejgamberin Allah, kanë pas për qëllim si për ndjek një njeri mashtrues, e pejgamberi Allahut, pse i ka ndodhur magjia, nuk ka qenë mashtrues, po ka qenë i sprovuar. I thashtu kanë thonë se, nëse pejgamberit Allahut i ka ndodhur magjia, atëherë si ka mundësi shejtanët që të mbizotërojnë pejgamberin Allahut? Nga se si zakonisht shejtanët thot e mbizotërojnë atë që është nga flet, apo që nuk e përmenë Allahut. A pejgamberi ta, a pejgamberi Allahut ta nuk e ka përmenë Allahut? Sepse i ka ndodhur magjia. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, magjia nuk ka se thonë se nëse e përmenë Allahut nuk ndodh. Ajo mund të ndodh. Mirë, gjonasë as provë Allahut azza wa jall. Mi bënaja mi detyruar që të mbrohemi nga shejtani e pastaj nëse ndodh as provë prej anës Allahut për lartësimin e shkallëve dhe pastrimin nga gjunat. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po dhe pejgamberëve të tjerë i ka ndodhë diçka që nuk ja ka cenu pejgamber lëkun, as nuk ja ka upë vlerën e pejgamber lëkun. Për shembull, Musaj a.s. është frikë nga magjia. A do të thotë se Musaj a.s. i ka upë vlerën e pejgamber lëkun, apo shejtoni e ka mbizotëru
Thot Allahu në Kurani Kerim, Allahu thot në Kurani Kerim, kur Musaj del t'i sfidon magjistar të Firaunit, edhe e pysin Musajn a.s. cëllit prej neve për fillon. Musaj ka thonë, kale për lëlku fillonjin. Fejda hibaluhum, wa isijuhum, ju khajjelu i lejhi min sihrihim, anna tësa. Kur i pa litarë dhe shkopint e tyren, kur i pa litarë dhe shkopint e tyren, ju dukër Musajt, se e si kur ata po levizin u shëndrun gjarpnim. Thotë Allahu, fa au gjese fi nefsihi khifëtën mus. Në vetën e ti, Musaj në ditë i frikë. Se Musaj u friku. Ha do të thotë që, ju ka cenu për nga mërë lëku, Allahu Azogjel ka thonë, la te khaf, mos u frikë, hedhe ti, do t'i gëlltit e të gjithë ata të cilat ja kanë, të cilat i kanë magjepsuan sit e njerëzë. Hedhe, Musaj a.s. u frikë, me jo ata, a do të thotë që, Musaj a.s. i cenu për nga mërë lëku i ti, shejtoni e mashtroj Ademin, e nxjerri për gjennetit të Allahu, a do të thotë që, shejtoni nuk ka mundësi, dhe nuk ka aftësi, gjithashtu të i banë në vezvese, apo të ndikon të për nga mërë, si kur Allahu t'i ketë fortifiku, s'kish pas mundësi gjejtoni të ndikon, aste Ademi, aste Musaj, aste për nga meri sallallahu a.s. dhe isa Musaj a.s. e mbyt një njeri, edhe pranon Musaj dhe thot kjo nga citë që të shejtonit, kur i shef ditë të cilët në ndeshte njën me qetër, përla njën me qetër, edhe thot Allahu azogjen, kur anë i kerim njën i prej atyre kërkon ndim prej Musaj, që ishte prej Beni Israilë, dhe Musaj e shtin ke qetërin dhe mbyt, thot Allahu fe vekeze Musa fe kadhali, me një shtimi e mbyt, tha kale hadha min ameli shejton, janë nga vepra e shejtonit. Ejubi a.s. i drejtojt Allahu të zëvajgjeli dhe i thot, u adhkur abdena Ejub, idh nada rabbehu anni meseni e shejtonu bi nusbin u adheb. Ejubi ju drejtu Allahu dhe i tha, o zoti madh mu e më ka prek një mundim dhe një lodhje dhe një dhim nga shejton. Pa Ejubi a.s. e preki se ka mundësi shejtoni të ndikon, me jodha tash Allahu azogjel me dëshiren dhe caktimin e Allahut, ndërsa shejtoni s'ka mundësi dhe aftësi të ndikon në devijimin e pejgamberëve të Allahut, në ndryshimin e wahjit, në përcjellën dhe kumtimin e wahjit, s'ka mundësi shejtoni të ndikon, ndërsa në ata sëmundjet trupore, ka mundësi që shejtoni të ndekon dhe të këpej nga mërtë. Pa atë ka thonë, shejtoni pasi që e dëbëj, Allah nga rahmeti i ti, tha Allah u azogjel në Kurani Kerim për ta, Rabbi bima guajteni, la u zejjin e lëne lehum fil ardi, wa la u gujen në u me gjmajin. Ka thonë për shkak dëbimit tanë që më bonë, krejt kami lajthit, kami hum nga rruga jotë, illa i badeke min humul mukhlasin. Përveç që robëve të tu të sinqertë, pra shejtoni që ka beto? Shejtoni betohet që i ka mi nga rruga e drejtë, a ka mundësi për nga mërë mi jo? A nuk thot shejtoni, se të gjithë kam i prek, kam i dëmtu, e Allah me thonë, përveç se robë të mi të sinqertë, së një shqetson, së një pengon, për ndrysh, Allah u azze o qëll, për nga mërë të Allah ti ka sprohu që dhe në tregon, neve se si bëhet sabër dhe si lipet shërimi. Gjithashtu, ka thonë se nëse e pranojmë që pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i ka ndodhur, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nëse e pranojmë se i ka ndodhur magjia, atëherë çfarë kuptimi ka, ku thotë Allahu azza wa jalla në Kurani Kerim, inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Ndaj robëve të mi, nuk e kur një farë force fizike e asë mendore. Illa meni të bakë minë lëgavin. Ndaj robëve të mi, thotë Allahu Azogjel, praj ndaj robëve të Allahut Azogjel nuk e mundësi dhe nuk e fuqi. Thotë Allahu,
nuk ke sultan, nuk ke fuqi dhe mundësin ndaj robëve të mi, përvec se atinve të cilët kanë lajthit dhe kanë shlu rrugën e Allah. E parashtohet pyqe dhe thotë, si pot, mundësi shejtani të ndikon apo magjia të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E para treguam fillim se shejtanët tentuan ta shqetësojnë, ta mbisin pejgamberin e Allahut. Pejgamberi i Allahut u mbrojt. Mirë, po nga shqetësimit e tyre nuk janë të ruajtur dhe pejgamberët e Allahut. Sultani përmendur në Kur'an, nuk kanë fuqi sultan, ka thonë nuk kanë fuqi fizike që me i deviju dhe nuk kanë fuqi argumenti për mi bindë në rrugën e padrejt. Ka sultani përmenë në Koran. Sultan, lejse alim sultan, nuk keni fuqi, do tëtë fuqi fizike, që njërës e Allah me i deviju nga rrugë Allah, as fizikisht, as nuk posedo një argument që bindë se që njërës me i largu nga e vërtetë. Për ata fjalimi shejtonit, në ditën e kiametit kur Allahu ja jep fjalën shejtonit që ta merr, e ai arsyetohet para Allahut dhe para atyre që i ka devijuar duke i thonë: "O ma kana li aleikum min sultan." Por s'kam poseduar sultan ndaj jush. Nuk ka pas fuqi ndaj jush që t'ju devijoj me zor. Illa an da'utukum fastajabtum li. Ju thirrë ju erdhë. Por s'ka bon. Ta nuk ju lidha me zinxhir, me marrë mas mua. Nuk pata fuqi me zonë me ju qunë dalalet. E asë nuk pata argumentim bindë që me esë mas mua. Unë e thera ju erdhë. Unë me qef ju thera ju me qef me erdhë. Ta kja sultani. Që Allah u thot, i nejbadi, lej se leke alejmë sultan. Nuk e fuqi që të divejosh. Allah u nuk e ka dhonë sultan që i thanit, që të divejove. Me fuqi, e asë me bingje, pra me argument të bingë se, vetëm ata të cilët e ndjekin shejtonin qërazin. Për këtë arsye, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe pse ka qenë i mbrojtur pej gjunave të mëdhaja, pejgamberi Allahut nuk ka qenë i fortifikuar pej anës Allahut, që shejtoni mos të ndikon, shejtoni, që mos të shqetson për nga merin sallallahu alaihi wasallam. E nëse magjia është shkak për mes më mos me pranun për nga merë lëku në për nga merit, pra disa e më ojnë magjin për shkak se thot ja cenon për nga merë lëku, cili është ma parsor të mos i pranohet për nga merë lëku, a Musaj a Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kur më Musaj në alaihi salam thot Allahu azza wa jall dhe Musajit ju dukën litartë dhe shkopin gjarpëni. A ishtë në gjarpëni ato në realitet? Jo. Mirë për Musajt ju duk, se janë gjarpëni. Pra për Musajt a.s. ju dukën dhe pat frik nga to, do tëtë. Musajt e kuptoj se vërtet janë gjarpëni. Ju dukën gjarpëni dhe u frik nga to. Dësa për jamerit Allahut ju duk se ka bon, ama jo kujtu se s'ka bon. Tash një ajshmërije. Nëse Musa, nëse pejgamberi Allahut i cenohet pejgamberi Allahut për përshkak magjis, atëherë pse mos i cenohet pejgamberi Allahut dhe Musait, i cili i pa litar dhe shkopin dhe ju dukën se janë gjarpni, ato në realitet nuk ishin gjarpni. Ato ishin shkopi dhe ishin penj. Po Musait ju dukën se janë gjarpni, për ata u frikë. Se mos mi pas i gjarpni, nuk ishte frikë. Dhe dhe pejgamberi e të Allahu që ka thot Aisha, ju ka duk se ka bon ditë shka, a i s'ka bon. Qëfar të lashe problem pejgamberi lëko, pra nuk ka për kuni far problemi, për këtë arsye, Allahu azza wa jalla ka mbrojt pejgamberi në Allahut me ata që ja cenon pejgamberi lëko. E njani prej atinve tha, kjo kundështohet me atë që ka thonë Allahu, Wallahu ja asimu kemin e nas, tjo Muhammed, Allahu të garanton mbrojtje prej njerëzit. E ka thonë se nëse ne thojmë se vërtet pejgamberit Allahut i ka ndodhë magjia, atëra nuk nënkupton se Allahu nuk e ka mbrojt për njerëzit, pra ki ka bo magji. Pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra vleo të ndërshëm, ka thonë djetartë të cilët e ka komentu këta jetë, Gjori Bajatino dhe Ibni Kaimi,
se fjala Allahut, Wallahu ja asimu kemina nës, Allahut të mbron nga njerëzit për nga mbyqja, robërimi dhe shkatërimi, devijimi dhe gjunat e mëdhaja. Allahut të mbron, ti o Muhammed, nuk kanë mundësi ato me të mbyt. Për ata e kemi pa, se sa herë kanë mbledhën me mbyt, pejgamberin Allahut, a kanë mujtë? S'kanë mundë. Për shkak se Allahu e ka mbrojtër. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju servu delja e lmumë. A mbrojt pejgamberi Allahut mosa? Jo. Hangër. Mirë po mbrojt pejgamberi Allahut që mos ta mbyte. Pejgamberin Allahut për ata foli dhe u njoftu dhe tha, ngreni duart mos hani, për shkak se më njofton kimish apo jam i njoftuar se kjo delje është e lmuar. Allahu ja asimu kemi në nas. Allahu të mbron nga njerëz. Disa komentator kanë thonë, Allahu ja asimu kemi në nas, kja jet ka zbrit në qirimin e Mekës, në vitin e 8 i gjrecit, ndërsa magjia ka ndodhë në vitin e 7 i gjrecit. Ato të cilët thojnë se Allahu do të brojnë nga njerëzit, dhe nga magjia, dhe nga telashet e njerëzve, ka thonë se kja jet ka zbritën pas ndodhis së magjis dhe pas helmimit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, apo elmimit të delës. E lëpse me vërtet, ashtë Allahu ja asimu kemi në nas, do të thotë, Allahu të mbron ti o Muhammed, s'kan mundësi armikt e Allahu të mbysin, po keme komtu dhe me përcel, mesajin e Allahu. S'kan mundësi me të mytë. E disa kanë thonë, kja jetë vlenë edhe para ta thirësit të cilët janë pas pejgamberit Allahu. Se fillimi atë ajetët ka thonë, ja ju rrasullu belli gma unë zile i lejt. O ti dërgure Allahu të përcel e komto, mesajin e Allahut që ka zbrit. E nëse nuk e ban, dije se nuk e ki komtu, nuk e përcel mesajin e Allahut, Wallahu ja asimu kemi në nas, Allahut të mbron nga njerëzit, ka thonë se Allahut e mbron njerëjun nga njerëzit, atë se komton dhe përcel mesajin e Allahut, atë se kontribon për dinin Allahut, qa që është imbrojtur nga njerëzit, a ndërsa pejgamberi Allahut, nga shqetësimi njerëzve s'kështë kënë imbrojtur, me pas qenë pejgamberi Allahut i mbrojtur dhe i fortifikuar nga shqetësimi njerëzve, nuk ju kishin thirrë dhe mballët, nuk e kishin përgjak pejgamberin e Allahut, e kishte mbrojt Allahu dhe ditën e Uhudit, mirë po pejgamberi Allahu shembulltir e jo një ansht, na ka tregu se si sakrifikohet për dinin Allahut, si bëhet sabër dhe si fitohet xheneti Allahut. Për ato leo të ndërshëm, kjo nuk ka, nuk ja cenon fare pejgamber lëkun, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Disa kanë thonë se kja hadith, edhe se Sahih Buhari, ka thonë është pja hadithve të Israilëve. Israiliat, hadith i Sahih Buhari, Sahih Muslim, në Ibn Hibban, Ibn Majh, hadithit që transmeton Imam Ahmed, Imam Bejhaqiu, kja hadith është i vërtet, argument, se ka nëra në ujdi, umetin për gjithësi, se di librat, pas librit Allahut më të sakta, a libri Sahih Buhari dhe Sahih Muslim. E dytë, nëse thuat ka thonë pejgamberi Allahut, atëherë nuk është hadith që i thuat hadith Israili. Çka është Israili? Israili, hadith Israili do të thotë çdo ndodhi që transmetohet nga i thartë e librit për ndodhit e popujve të mëparsh. Transmetohet për shembull nga Ibn Abbasi që kanë qenë ben Israilët kështu dhe kështu dhe kështu. Këti i thuhet Israil. Për çkak se Israil ka qenën Jakubi a.s. ndodhit e ben Israilëve që transmitohet në këtë mënirë. Ndërsa disa tjerë kanë thonë se kja hadith nuk pranohet në akide, pse i thojnë hadithul ahad, që këtë përthonë hadith rrat, do të hadith rrat nuk e ka arrit shkallën e tevaturit mu tevatir, që e transmiton grup nga grupi, po e transmiton njoni pi qetrit, e a i diti pi tretit, a i katri pi tretit, këto i thojnë ahad, një apo dy, veta dhe jo ma shumë. A më nësa është hadithi vërtet? Edhe nësa është hadithi vërtet dhe kjo është akide e sharive, apo palavragjive, për çka këse hadithu le had pranohen dhe nakid. Pranohen dhe nakid. Më paskon që akid jas pranohet preja hadithove e had, s'kishte pas kuptim me dërgu veç një pejgamber, na u dashin di pejgamber, tre pejgamber me ja pranu ati. A na ka mësua akide pejgamberi Allahut, po, sa ka qenë? Një, di, tre, pes, një. Me gjitha ta, kam jaftu për neve si argument. Kësaj në i thëjnë e hatë, një. Gjithashtu, pejgamberi Allahut dërgon Muadhin ibn Jebelin një men,
Dhe ata nuk thot shkom soja fikun, po shkom soja la ila illallah thirin akid. Në besim, mu paskon që Muadh ibn Jebeli një, smjafton si argument, atër e pejgamberi Allahut ja kishte dërgu, atyre me ma shumë se një. Ja shumë pejgamberi Allahut, ja ka dërgu me zashin e ti, mbretëve të ndryshëm me ka një sahabi. Ka që dahi el kelbiun, një sahabi, me ja që mesajin e pejgamberit Allahut, mu paskon që nuk pranohet akidja, e vetëm prej hadithe më të atyre, apo a Kur'an, atërem, s'kisht ma eftuan një njeri, me ngrit argumentin ndaj tyre. Gjithashtu thua që edhe nëse hadithi është e vërtet, kanë thonë disa, edhe nëse hadithi është e vërtet, mirë po kjo nën kupton se përzihet me wahjin. Çështja e sihrit dhe magjis ka mundësi të përzihet me wahjin. Ndikon në wahj. Pse më ndiku? Pse nuk ka ndiku harresa në wahj? Harres. Haru. A është behone për nga mërlëkut? Ato se ka pranu ma gjinë se behone e për nga mërlëkut. Ka thonë për çka këse, atërë do dhonë që t'ja pranojnë na për nga mërit i cili i ka ndodhë ma gjinë. Na i thonë ka ndodhë në trup, s'ka ndodhë në zemër. Na të regoni që për nga mërit Allah që asë kse periude e ka thonë një hadith apo një fjal që nuk i ka pranu, s'ka. E po mirë, pse për ja pranojnë për nga mërve të Allah kurse ato arrojnë? Musaj a.s. Musa i ka arru, ka thonë në këllohë në Kurani Kerim, ka lëla të akhidh një bima nësit, mos më merë për të modhe për ata që arru. Ja Musa, thash mos pitë, tha mos më zërë për të modhe, khadiri se kharovë. Gjithashtu, thotë Allahu për Ademin, o la kada i na ila Adem, min kavl, fe nësi, na Ademit a.s. i tha, mos hapi kësa i pëjme. E njën i thotë për i mollës, për i mollës, për i krishterëve, kush ka thonë mollë? Po Ademit a.s. ju ka ndalu një pëjmë e cila nuk theksohet qëfar lëj pëjmë. Për këtë arsia ata të cilët thojnë mollë, janë nëzons që janë diku nga mësimet e krishterëve. Ademi harroj, tha hangër pëjmë. Pra Ademi harroj, me gjitha ta nuk ja prishi pëjmë nga merë lëkun. Allahu ka thonë për jamerit Allahu se nuk kërjuke, fele të nësa, na do të mësojmë ti e që nuk do të arrojsh, Kurani nuk e arron. Illa ma sha Allah, vetëm atë që i donë Allah me arru. Ka konë disa jetë e kanë zbit një periud, pastaj, ka deshë Allah i ka arru, pejgamberi Allah, ka deshë Allah mi anëllu që ti harron. Gjithashtu, pejgamberi Allah, transmetoj me një hadith, i cili e ndëgjon një sahabi duke kënu Kurani, tha ma kujtove një jetë që e pat në harru. Aja prishti pejgamber lëkun? Jo, pa me mërë Allahu deri sa e fali drejkën dyre qatë, jo katër. Dyre qatë, jo katër. E pas taj kër u korigju për nga mërë Allahu, kër i thonjë Rasul Allah harove o shkortu, tha as harove, as kam shkortu, duke me ndu se i ka falë 400%, haroj. Haroj, për nga mërë Allahu. Tha për nga mërë Allahu për Ademin, haroj baba njerëzimit, haruan dhe njerëzit. Pra haresa është behone, të me, me gjitha ta, nuk ja prish për nga merë lëkun, përse me ja prish për nga merë lëkun, për nga merit sallallahu alisallem magjia, e cila anë vetëm sprov, e cila anë vetëm sprov, e njoj për neve thotë nëse për nga meri Allahut ka qeni fortifikuar në qërshqen e predikimit të wahjit, pse dhe cili ashtë i këmeti që për nga meri Allahut të sprovot me këtë sprov, e para që të nëmëson neve me bo sabër, dhe të tregon se njerës e dashur të Allahut sprovohen. Nësë mendojnë se vetëm ata të cilët janë të ligë, vetëm ata të cilët e kanë lënë rrugën e Allahut, vetëm ata së provonë, vetëm atin dhe i ndodhë magjia. Ka mundësi më të miri të ndodhë magjia, nga se më të miri i së provua me magji. Për nga meri Allahut, tregon se më të së provuarit kush janë, për nga meri të Allahut. Gjithashtu, për nga meri Allahut në mësoj se ku të së provuemi, të kërkojmë nga Allahut që Allahut të nashëron. Allahut është rruës. Allahu është shëruas. Për ata isha thot, për jamere Allahu një natë për natëve, boni lugje, ulut dhe ulut dhe ulut. E pasaj u zjum, në transmitim tha, Allahu më shëroj. Allahu më shëroj. Për ata për jamere Allahu, kush ka mundësi të ndimon, vëllavit dhe vetë, lëti ndimon, e pasaj tha për jamere, sallallahu alai sallam, për disurat, kule audhë për rabbi l-felak, dhe kule audhë rabbi n-nas, tha nuk ka lip një njeri,
ma mirë të Allahu se me këto disure dhe nuk ka kërku strehim të Allahu sikur me këto disure. O së prahu për jamere Allahu me namzu rukje. Thotë Aisha radiallahu anha, se arus mund të pejgamberi Allahut, i bashkon të durt, i knon të kull e u dhubi rabbi l-felak, dhe kull e u dhubi rabbi nas dhe efshin të trupi, dhe kull os mund pejgamberi Allahut në fund të jetës o ti, tha ja bashkova di durt e ati, dhe ja knova këto disure, dhe efshina pejgamberi në Allahut me durt e ti, se me durt e pejgamberi dhe jo me durt e saj, tha për çkak se shpreson që, që bereqeti ma i madh ashtë në durët e ti, se sa në durët e mija. Pra ne këtë smumi asunet, që ti bashkojmë durët, të kënojmë këta disurët të afshim trup. Sonet i pejgamberit Allahut i braktisur, pejgamberi Allahut në mësaj e rokë jen, e jo me nuska me animalie. Ha? Sa me e modhe ma të shmim të matë madhë. Në mësaj pejgamberi Allahut, që mësish kur ta mirësh dikan, të thuajsh mashallah, para se ta mirësh. Para të radhon për jamere Allah, pëse njoni për ju që mbyt një vlavin e vetë. Dhe isa disa djetarë kanë thonë për jamere Allah, të është kohon imbrojtër prej mësishit, e nuk është kohon imbrojtër prej sihrit, se mësishit është maj rezik shumë se magjia. Për një aspekt, se mësishit të mbyt me njëherë, e magjia nuk të mbyt me njëherë. Kështu ka thonë djetartë. Për këtë arsye na ka mësu pejgamberi Allahut ku ta shohim diçka që na pëlqen me thonë, mashallah, te barakallah. Mashallah, te barakallah. Pra gjë që i pëlqen diçka mos e mbyt vëllavin e vetë. Pra të ka thonë pejgamberi Allahut, pse njëni prej jush e mbyt vëllahun e ti. Pejgamberi Allahut, me këtë sprovë na i mësoj pejgamberi Allahut të rukjen. Na mësoj se ku të ndodhe një sprovë. Na imësoj si me imon rukje të qerëve, e jo rukja biznis. Jo rukja biznis. Po ti të ledzojsh të ndimojsh vëllavin tanë me atë librin e Allahu që Allahu e ka zbrit. E pe jameri Allahu, ka onë mi transmitim e Gjibrili, i banë rukje pe jamerit Allahu duke i thonë, Bismillahi erkik, min kulli shenj u dhik, o min kulli shërri nëfsin e wajnin hasidin, Allahu jeshfik, bismillahi arkik, i boni rukje për amerit Allahut këtë Gjibril, bismillahi arkik, min kulli shejn ju dhik, me emnin Allahut të baj rukje, pe qdo sendit që të ban dam dhe të mundon, kulli shejn ju dhik, bismillahi arkik, min kulli shejn ju dhik, o min kulli shërri nefsin, au ajinin hasidin, prej shërit të qdo nefsit, ka nefsat që prisht, këshi, ka njerës gjelosa, për atë njoni këshin qenë di vlazni, dhe baba vet i len pasurit të dive bashk, baras, dhe njoni ka qenë që e ka koltivu, e ka rrit, e ka biznisin e babas vet e ka shtu pasurin, ndërsa ki qetri kafe më kafe, kam për mi kame, arzon pasurin, dhe jetë pas gjohë dhe gjelosën dhe i vlavit vet, kër e shef vlavit vet se ka përparu, shkon të një zili qarë, edhe thot po të paguj që kaqë, veç të menshë mësish vlavin tëm, që ti asgjësot i shdu këtë pasurijat bomu baras. Thot, kua vlavijot? Thot, në sham. Thot, mirë, pas e marë galdot kalavoni. Vjen kalavoni, po vjen, shkon kiket, gjelozin e mere qëtë në skajt të qitetit. Dhe i thot, këti pregat ditu mirë. Pse? Tha se qej kalavoni vlavit tëm, po vjen. Tha kua? Tha qej larkë. A u, thot, qëfar shqimi, qëfar si, pas ka qërojt. E mërë mësirë si. Tha, unë po shof, kur gjotë i po shef. Qëfar shqimi, sa lërë po shifshë, qërojt. Kalonë vlavi vetë me karavan, ki këtili të dije se a karavoni këti vlavi të ti. Për këtë arsije, vleo të ndërshëm, zili qari është a i cili e mbit dhe vetë vetën, mi pa Allah unë ka porosit që ne të kërkojmë, strehim prej onës Allahut, prej qdoj zili qari ka thonë, ua min shërri, hasidin i dha haset. Njoni pyti tha gjalli që kam dhonë, një kam lonë emnin pi Kur'anit. Hajde për ajtë tha haset. Kjetëri thot, jo jo, hasid është ma se vap. Hasid do me thonë gjeloz. Ndre emni, Kur'an shaskam për men,
Kurani është i përmendur dhe derë, Kurani është i përmendur çdo sen. Dhe do thotë se Kurani, Kurani do me thonë ne, ajo që ja e pëlqishme e të Allah, atë që e donë Allah. Pse Allah e përzbohoj pejgamberin Allah, që ne mos të bomë si krishterët dhe që i futët. Po t'i shofmi disa cmeta që, disa sprova që i ndodhim për nga merëve të laut, dhe mos t'i teprojmë dashnin tonë dhe jatinëve, mos t'i ngritmi ne në pozici që ngritën Isai në krishterët. Pse ngritën? Se Isai e kishë një merkulli i ngjallët e të vdekurit. Krishterët thënë ki që i ngjallët vdekurit kja në zëtë. Me dhe s'konë për nga merit e laut, që nuk i ndodhin këto sprova, të një apëshen që i toni, me këjtë parin e vetë ku gjosën i banë, që anë zotë. Gjithashtu e ngritën u zejrin, që i fotët, me një shkallë dhe i thanë biri zotit, Allahu e sprovoj për nga merin e Allahu që nga tregonë se ashtë njeri, ashtë robë dhe i dërguar i Allahu i cili sprovojët si sprovojmi dhe ne, e Allahu e ka rujt dhe ka fortifiku pejgamberin e Allahu në qërshtjën e pejgamber lëkut, ndërsa sprova trupore, sprova të smunje, i ka ndodhë dhe pejgamberit Allahu, pra ta dhe ka pas hapsir dhe mundësi që të ramëson neve, nëse smujmi ku ta lipmi ilacin, si të shëromi, qka të veprojmë, dhe lusim Allahu në azze o gjel, që Allahu të në takon me të dashurin e ti, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, نجنة الفردوس وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والحمد لله رب العالمين وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.